Nis revolucion në Finland, 4 ditë pune në javë me 6 orë. Në shtetin e Finlandës, të qeverisur nga një 34 vjeçare, viti 2020 pritet të nisë me përgatitjet për eksperimentet të rëndësishme sociale. Kryeministja e re, 34 vjeçarja Sanna Marin, dëshiron të prezantoj javën e shkurtuar të punës, vetëm 4 ditë në javë dhe me një program ditor 6 orë në ditë. Dhe më e bukura është se kjo do të bëhet pa ulje pagash. Kryeministra e premtoi këtë reform me rastin e 120 vjetorit të Partisë Socialiste Demokratike, ku ajo është drejtuese e saj. Në Suedin fjinja, ku 6 orëshi tashmë është aplikuar që nga viti 2015, rezultatet treguan se punëtorët ishin më të lumtur, më të pasur dhe më produktiv, pasi ata edhe pse me 6 orë punë paguhen me të njëjtën pagë që merrnin më parë dhe klientët gjithashtu janë më të kënaqur. Zhvillime interesante vijnë edhe nga Zvicra, ku nga 1 janari udhëtimi në shtëpi, zyrë, qoftë me tren apo autobus, mund të konsiderohet orar pune, me një kusht që të përmbushen disa detyrime të parashikuara në kontratë. Ky revolucion, siç përshkruhet nga mediat e huaja, ia njeh kështu punonjësve publik të drejtën që koha e udhëtimit të konsiderohet pjesë e orarit zyrtar të punës. Kjo risi buron nga një ndryshim në direktivën puna e lëvizme në administratën federale, e cila thot se performanca e punës gjatë udhëtimit në zyrë mund të miratohet me kusht që lloji i punës, kozjatja dhe kushtet të udhëtimit ta bëjnë këtë të mundur. Kështu pra më në fund pranohet se është punë, edhe nëse i përgjigjeni një telefonate të shefit, dërgoni dhe merrni imele ose mesazhe përmes rrjeteve sociale, me udhëzime, kujtesa dhe sqarime mbi angazhimet e punës.